Mirëmbrëma për të gjithë nderuar shikues, është edicioni qendror informativ në News24 me Harbia Liajni në studio. Do të jemi me kolegen Nisida Tufa të nderuar shikues, më parë u njohim së bashku me titut kryesor. Në mbledhjen e kryesisë Partisë Demokratike, kryedemokrati Lulzim Basha ka propozuar ngritjen e një grupi pune për të shqyrtuar propozimet për ndryshimet në statut. Në listë Basha ka propozuar edhe kundërshtar të tij. Refuzon Arbeni Mami, i cili thotë se para mbledhjes së Kuvendit Kombëtar duhet të mblidhet fillimisht Këshilli. Aksidentohet për vdekje një 4 vjeçar në qytetin e Durrësit, fëmia u përplas nga një automjet fare pranë banesës së tij, teksa po tentonte të kalonte rrugën, vetë dorëzohet në polici drejtuesi i mjetit që dyshohet që shkaktoi këtë aksident të rënd. Gjendet në një kanal një kufon në Fier, trupi dekompozuar u gjet nga një banor i zonës, viktima nuk është identifikuar ende, ndërsa dyshohet se bëhet fjalë për një vrasje të ndodhur një vit më parë. Zona nën Shkodrës vijon të jetë nën pushtetin e ujit. Situata është problematike në fshatin Obot, ku niveli i ujit është rritur sot me 15 cm. Banorët janë të izoluar, ndërsa mundësia e vetme për të lëvizur janë varkat. Lumi i ishëm ka dalë sërish nga shtrati duke përmbytur disa banesa në fushkruj. Gjykata administrative rrëzoi padinë e Rovena Gashit ndaj kryeprokurores së përkohshme Arta Marku për shkarkimin e saj nga detyra. Sipas gjykatës, vendimi i kryeprokurores Marku është i ligjshëm dhe në përputhje me kompetencat e saj. Qindra aktivistë të shoqërisë civile kanë protestuar në Tiranë për të drejtat dhe liritë grave, si dhe ndaj pabarazisë gjinore. Tubimet janë bashkuar edhe 10 gra rome, ndërsa uroi gratë për 8 marsin, presidenti Meta tha se ka ende shumë për të bërë për të drejtat e tyre. Sigmar Gabriel ka konfirmuar se nuk do të mbaj postin e ministrit i jashtëm në kabinetin e ri të kancelares gjermane Angela Merkel. Sipas mediave, ministri aktual i drejtësisë Heiko Maas pritet të emërohet në postin e kryediplomatit gjerman. Ndoqët titut kryesor vjojmë gjërësish. Në mbledhjen e kryesisë Partisë Demokratike, kryedemokrati Lulzim Basha ka propozuar ngritjen e një grupi pune për të shqyrtuar propozimet për ndryshimet në statut. Në listë Basha ka propozuar edhe kundërshtar të tij. Refuzon Arbeni Mami, i cili thotë se para mbledhjes së Kuvendit Kombëtar duhet të mblidhet fillimisht Këshilli. Do të lidhemi drejt për drejt me kolegen Elda Menga tani për të na dhënë më tepër informacione dhe detaje. Elda, përshëndetje. Përshëndetje Nisida, në fakt mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike ende vijon prej orës 5:30 minuta që ka qenë edhe ora e nisjes së kësaj mbledhje, ka qenë zoti Basha, i cili ka hapur mbledhjen e kryesisë së partisë, e cila po zhvillohet në këto momente me dyert të mbyllura. Basha ka folur jo vetëm për disa përfundime të analizës së humbjes së zgjedhjeve, por lajmi kryesor i kësaj mbledhje ka qenë edhe ngritja e një grupi pune për ndryshimet statutore. Burime më kanë konfirmuar që zoti Basha ka kërkuar ngritjen e këtij grupi pune brenda një afati kohor prej 2 javësh dhe antarët e saj kanë qenë propozimet të kryetarit, 2 nënkryetarët Edi Paloka dhe Edmond Spao, sekretari i përgjithshëm Arben Ristani, sekretarët Bozdo dhe Kadilli, si dhe antarët e kryesisë Gent Malko dhe Arben Imami. Ajo që bie në sy në propozimet e Bashës për këtë grup proaktiv pune që do të merret edhe me ndryshimet statutore, ose më saktë Nisida mund të them mbledhjen e propozimeve për ndryshimet statutore, është prania dhe prezenca e 2 antarëve të kryesisë, Arben Imami dhe Genti Malko. Kujtojmë tu Nisida që Genti Malko është edhe një ndër mbështetësit e lëvizjes për ngritjen e Partisë Demokratike, e cila është reaktivizuar ditët e fundit, pra një mbështetës, nëse mund ta them më saktë, i Astrid Patozit, ndërsa edhe Arben Imami njihet si një ndër kritikët kryesor dhe më të fortë të zotit Basha pas humbjes së zgjedhjeve të qershorit. Ka qenë pikërisht zoti Imami i cili ka mbajtur fjalën edhe në mbledhjen me dyert të mbyllura të Partisë Demokratike, i cili ka bërë edhe refuzimin e hapur për këtë propozim të zotit Basha. Sipas zotit Imami, gjithë procesi
që po zhvillohet në këto momente është anormal, pasi më parë duhet t'i nënshtrohet një diskutimi të hapur në brenda antarësisë së Partisë Demokratike dhe më pas për të ndjekur të gjitha procedurat, fillimisht sipas tij me mbledhjen dhe thirrjen e Këshillit Kombëtar dhe më pas së Kuvendit Kombëtar. Mund të them Nisida që zoti Imami kur ka thënë dhe këtë pohim brenda kryesisë së grupit ka pasur parasysh që me vendosjen e një date nga kryesia e grupit parlamentar të Partisë Demokratike formalisht dhe faktikisht kjo kryesi mund të quhet edhe e shkrirë, pasi humbet edhe funksionet e saj. Pasi me thirrjen e Kuvendit Kombëtar është kuvendi i cili hap edhe procedurat për rinisjen e procesit zgjedhor brenda Partisë Demokratike, pra zgjedhjen e gjitha organeve nga Këshilli Kombëtar, kryesia e re e Partisë Demokratike, departamentet dhe sekretariatet. Gjithashtu Nisida ka pasur edhe debate të tjera në kryesinë e Partisë Demokratike, ka qenë zoti Sherefedin Sheu, i cili nuk ka qenë dakord të paktën me përmbledhjen e shkurtër dhe disa nga pikat e përmendura nga zoti Basha sa i takon shkaqeve të humbjes së Partisë Demokratike në zgjedhjet e qershorit. Ka mësuar që zoti Basha nuk është ndalur në një raport të gjatë kësaj analize, por ka përmendur disa nga faktorët kryesorë që kanë të bëjnë me shitblerjen e votave, nisjen me vonesë të fushatës zgjedhore për shkak që Partia Demokratike ka pasion në një protestë të gjatë në bulevard pranë në Çadër dhe me sa duket disa nga anëtarët e Partisë Demokratike, përfshirë edhe zotin Sherefedin Sheu, nuk është mjaftuar me këto detaje dhe përfundime të bëra publike edhe nga zoti Basha. Më dëgjoni Nisida? Po, Ilda, të ndjek. Ndërsa sa i takon zotit Genti. Nisida, kemi një shkëputje. Po, nuk e di nëse dëgjohemi tani? Ka rënë me sa duket linja, por përpara se të shkojmë përsëri tek Elda Menga, ju ftoj të ndiqni se çfarë deklaroi zoti Imami vetëm pak minuta më parë teksa dilte nga ambientet ku zhvilloi kryesia e Partisë Demokratike. Zoti Basha ju propozoi të ishit pjesë e grupit për ndryshimet statutore. Na informuan që nuk keni pranuar. Problemet e Partisë Demokratike janë probleme serioze dhe politike. Nuk mund të merren vendime të rëndësishme si thirrja e parakoshme e kuvendit partisë pa u mbledhur Këshilli Kombëtar, i cili duhet ishte mbledhur gjithashtu edhe për analizën. Analiza është e njëanshme, në analizë në konkluzionet e pakta që na u paraqiten nuk përfaqësoi mendimi që zhvilluar në tërësi nga shumë anëtarë të partisë edhe nga ata që kanë qenë kritik. Propozimi për thirrjen e kuvendit është krejtësisht i papritur dhe nuk është i motivuar, të paktën në vlerësimin tim. Nuk mund të jenë zgjidhje thjesht burokratike me një grup pune që do të zgjidhë çështjen e një statuti. Kjo parti ka nevojë për një diskutim serioz dhe të thellë politik. Fakti negativ është që mbas zgjedhjeve në sondazhet që bëhen në Shqipëri, Partia Demokratike dhe kryetari i saj janë në rënje të vazhdueshme. Ky është një shqetësim i madh, cilët janë anëtarët e grupit punës e tjerë janë elementet të cilët mund zgjidhen konsensualisht dhe kur gjitha palët të jetë përfaqësuara në tavolinë. Mami, po fshirja juaj nga zoti Basha në këtë grup pune, a nuk do ishte një hap i mbar për afrimin tuaj në Partinë Demokratike për rikthimin? Nuk jam as i afruar as i larguar nga Partia Demokratike, unë jam Partinë Demokratike. Në fakt unë mendoj që një mënyrë për ta zhvendosur debatin në një çështje krejt parëndësishme, fuqizimin. Debati bëhet vetëm në parti, por statuti nuk është respektuar dhe në këtë ndërkohë sepse nisi një proces pa kaluar në Këshillin Kombëtar. Pa u hedhur një platformë analizës. Dhe në këtë mënyrë analiza është e njëanshme. E dyta që është e rëndësishme është çështja e bashkimit. Ky kongres apo kuvend do të çojë në asgjë më shumë dhe asgjë më pak, por formalizimin dhe legalizimin e mos bashkimit, nëse kjo çështje do të trajtohet në mënyrë krejtësisht burokratike. Besoj se jam i qartë. Ju faleminderit. Ishte kjo çka deklaroi zoti Imami, po Ilda.
të kërkojnë ndjes njësida për shkëputjen teknike. Mund të them edhe qëndrimin interesant të Genti Malkos pas propozimit të Bashës për të bërë pjesë e grupit të punës për ndryshimet statutore. Zoti Malko mund të them që ka pranuar me kushte të jetë pjesë e këtij grupi pune. Mund ta citoj, pranoj me kushtin vetëm në rastin se nuk mbetet në kuadrin e ndryshimeve statutore për përfaqësimi platformave politike të propozuara nga ne. Me sa duket, antari kryesisë, pra dhe një nga mbështetësit kryesor të zotit Astrid Patozi, e sheh këtë edhe si mundësi për paraqitjen e platformave të ndryshme, kujtojmë këtu platformës për ngritjen e Partisë Demokratike, nga ana e Patozit dhe ish zyrtarëve të lartë të Partisë Demokratike, por ka pasur dhe një platformë të dytë nga antarë të tjerë të kryesisë të Këshillit Kombëtar, që është Edit Harxhi dhe Edvin Kulluri. Ndërsa interesant, njësida mund të them që në këto momente më vijnë edhe informacione për fjalën e mbajtur nga antari i kryesisë Jamar Maltezi, që ndryshe nga mbledhja e fundit e kryesisë së Partisë Demokratike, zoti Maltezi ka folur për bashkim. Duhet bashkim, citoj atë, të ndajmë përgjegjësitë së bashku dhe të jemi të gjithë për një për të gjithë në këtë proces dhe në këtë moment ku ndodhet Partia Demokratike. Është interesant sa i takon qëndrimit të zotit Maltezit, pasi duke kujtuar edhe mbledhjen e fundit, ai ka pasur një sër kritikash sa i takon mungesës së analizës së zgjedhjeve. Po, faleminderit Elda për çdo informacion dhe detaj që përcolle. Theksojmë faktin, nderuar shikues, ishte Elda me nga në transmetim të drejt për drejt. Theksojmë faktin që po vijon të mbahet mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike. Këto janë gjitha informacionet që përcjell kolegja Menga. Patëm edhe një prononcim nga ana e zotit Imami, i cili ka refuzuar të jetë pjesë e grupit të punës ofruar nga kryetari Basha. Një fëmijë i mitur ka humbur jetën në një aksident tragjik në lagje numër 13 në plazh në Durrës. Fëmia vetëm 4 vjeç është përplasur teksa po tentonte të kalonte në anën tjetër të rrugës, fare pranë banesës së tij. Sipas policisë, makina që përplasi 4 vjeçarin është tip Opel me targa zviceriane BE 76706, ndërsa shoferi i saj është identifikuar me inicialet KD. Drejtuesi i automjetit që dyshohet se shkaktoi këtë aksident të rënd, fillimisht është larguar nga vendi i ngjarjes, por pak minuta më pas është vetë dorëzuar në policinë e Durrësit. Policia ka nisur ndërkaqëtimet për zbardhjen e rrethanave të plota të këtij aksidenti. Një trup i dekompozuar është gjetur në një kanal në fshatin Ndaullas të Fierit nga një banor i zonës, i cili ka njoftuar menjëherë policinë. Pas një kontrolli timtësishëm në të gjithë zonën, policia ka mundur të gjejë në kanal edhe një valixhe dhe një batanie. Viktima nuk është identifikuar ende, por nga verifikimet e para, ekspertët dyshojnë se trupi mund të jetë një personi të vrarë vitin e kaluar. Gjithsesi, të dhëna më të sakta priten pas kryerjes së ekzaminimeve të eshtrave të gjetura. Do të lidhemi me gazetarin Ervis Kuçi. Ervis, përshëndetje. Përshëndetje ju, atëherë trupi i dekompozuar është gjetur në periferi të qytetit të Fierit, në atë që njihet si rruga e Ndaullasit, vetëm pas ditën e sotme. Pjesë të trupit janë gjetur në një kanal e ndërkaq që pas krejës së zonës, nga ana e policisë dhe grupit hetimor, i cili ka zbritur pikërisht në këtë pikë qytetit Fierit, janë gjetur edhe pjesë të tjera të trupi, ka përbërë edhe atë që mund të quhet skeleti i plot i një personi. Në tot një vend janë gjetur gjithashtu një valixhe dhe batanie, e cila mendohet se mund të ketë qenë ajo që ka mbështjell edhe trupin e pajek. Nga detajet e para, pasi është paksa e vështirë për momentin, duke parë edhe gjendjen e eshtrave, sepse kanë qenë të dekompozuara në pjesën më të madhe të tyre, mendohet që trupi mund t'i përkasë një personi ka 30 deri në 36 vjeç, por janë ende të pakonfirmuara, pasi pritet edhe njoftimi zyrtar i policisë së Fierit, i cili do të zbardhi edhe atë se ka ndodhur realisht. Dyshimet e para kanë bërë që ngjarja të lidhet me një ngjarje të pothuajse një viti më parë, e ndërkaq që priten të tjera detaje të cilat do të hedhin dritë mbi atë se çka ndodhur realisht në këtë zonë, e cila ka tërhequr vëmendjen e kalimtarëve të shumtë dhe të banorëve të zonës për vetë vendodhjen e kanalit se ku janë gjetur edhe eshtrat.
Po, faleminderit Elvis për informacionin që përcollën, ndërkohë do të mbetemi tek e njëjta linjë lajmi sepse është gjetur një trup i pajet në liçenin e Pogradecit, një ngjarje e përafërt pra dhe nga të dhënat e para dyshohet se bëhet fjalë për person të mbytur. Pritet ardhja e polumbarve për nxjerrjen e trupit të gjetur në liçen. Gazetaria Iris Reshda sjell detajet. Iris, përshëndetje, linja për ty. Përshëndetje Ade, si që raportuat edhe ju, ditën e sotme në liçenin e Pogradecit është gjetur një kufom, ndërkohë polumbarët janë në vendin e ngjarjes duke bërë kërkimet për të gjetur trupin. Burimet tona nga policia e Korçës kanë bërë me dije se dyshohet se trupi mund të jetë një të moshuareje, pra të gjinis femër, mendohet të jetë 80 vjeç. Dhe kjo për shkak se para 2-3 ditësh një person ka deklaruar në polici humbjen e gjyshes së tij. Pra niti ka deklaruar humbjen e gjyshes dhe dyshohet se i trupi i pajet mund të të moshuarët. Këto janë informacionet më të fundit, pasi dhe hetimet vazhdojnë për të gjetur edhe trupin e pajet, dhe ndërkohë presim që të marrim informacionet më të fundit nga policia e Korçës. Faleminderit Iris për informacionin. Faleminderit jo. Më shumë se 1000 hektar tokë bujësore është përmbytur në njësitë administrative Ana e Malit dhe Dajç në qarkun e Shkodrës. Fermerët e fshatit Tobot janë më të penalizuarit dhe kërkojnë ndihmë pasi nuk kanë më ushqime për baktit, ndërsa prezenca e madhe ujit ndodhet në oboret e 150 banesave. Gazetari Senad Nikshi ka hyrë në fshat me varkat e ushtrisë, si mundësia vetme që u ka ardhur në ndihmë gjatë këtyre ditëve banorëve atje. Vetmja mënyrë për të shkuar në fshatin Obot në njësinë Ana e Malit është vetëm përmes lundrave. Ne kemi hyrë në një prej tyre dhe jemi bashkë me ushtërinë dhe banorët duke shkuar deri në fshatit si e vetmja mënyrë për të futur atje. Rruga e fshatit Obot tashmë është bllokuar e tëra nga uji. Niveli i ujit, siç raportojnë banorët, por edhe Bashkia Shkodër, në oborret e tyre është rritur me rreth 20 cm. Situata sot paraqitet shumë më vështirë se ditë tjera. Që është e vërteta pak pa morë banesat, çdo gjë është e mlume me ujë dhe lëvizja bëhet shumë vështirë. Edhe me komuniku me lëndat e ushtrisë kanë shumë vështirë, populli është i izoluar komplet, nuk ka lëvizje nga kafë. Banorët dyshojnë se vazhdojnë që përmbytja të vijë si shkak i shkarkimeve nga hidrocentralet. Ata bëjnë apel për ndihmë ushqimore qoftë për veten e tyre, por edhe për baktit, sepse ndodhen në një situatë të vështirë, ndërkohë që vetmja mënyrë për të siguruar ushqimet është vetëm përmes transportit nga lundrat e ushtrisë. Ti shall nuk ban shumë ishtu, se tana shtëpiat janë në ujë. Për bakti, ai që i ka, për zotën problem është. Ujë hidrocentral s'ka punë shuftu, me kanë ujë shuft ik vrap. Lëshohet uj, këtu rritet gjithë një. Në kërkojmë me mujt, me stabilizuj fija ta digat atje, pak e fija ma pak, si më thonë, ma me regull. Njëm i mëllën të shtritit, në uj. Pa asisant, pa të arna, pa si gjonë, as njëm ekonomike, as pension, asisant. Situatë ma kesë. Me mëram derit është ka shtu i gjysme dhe të uj. As i farnimit, as i gjonë, as sheqer, as bëj, as makaron, as lek, asisant. Si rejën është në mëna një mundi, dhe më thonë dikur, shtetja, bashkia, kush e kondorë këtë punë, që dimna. Tokat i kina të mytna, jonë gje, bashën që kam të shpia, këtë. Ajo, jem të thënë drejt, to kam ujë. Po dam të shtej që më thonë, 5 dëllim tokë i kam tonë atë mytë në njënë. Pas meje ndodhet sera e Salvador Gjonit nga fshati Obot i njësisë Ana e Malit. Kjo serë është e përmbytur për shkak të prezencës së ujit. Kështu si Salvatori janë edhe me 10 familje në fshatin Obot, të cilët nuk arrin të marrin të ardhura nga të mbjellat, ndërkohë që mundi i gjithë këtyre muajve i ka shkuar dëm për shkak të përmbytjeve. Nga ka zep nuk ka si batu më. Po që ma kese, mirë se në mësin, ane. Ati si ka shu puna, ta në mësin natën e vire në kjo e në ditën. Dhe gjenë kështu në kjo halin. Me thonë, a ke buk me amërë, i shu s'ka bova ki të 15 vjetë. Po në, a në dreci, për shdo vjetë. Edhe herën tjetër, ka marrë dreci. E aty kishe marrë nështë i milion e gjysë një aty. Edhe i fi kishe marrë aty, po këtë bukën thotë. 60 vjetë, s'ka bova ki këto me punu për këtë. Edhe pa fitu dhe si të thaqë, ka mëhet ka rothe qi. Tokat bujqësore në fshatin Obot janë të gjitha të përmbytura. Ndërkohë banorët këtu, të vetëm të ardhura për të mbajtur familjet e tyre, kanë vetëm bujqësinë.
8 familje janë evakuar në fshatin Tërbuq të Gjirokastrës pasi rrezikohen nga një masiv shkëmbor në Qendror. Shkitjet e dherave si pasojë e rreshjeve kanë dëmtuar bazamentin e shkëmbit duke rrezikuar shkëputjen e tij në çdo moment. Ky masiv shkëmbor mbi kodrën e fshatit Tërbuq ka alarmuar banorët e njësisë administrative Odrje të Gjirokastrës. Pas rrezikut të shembjes së masivit shkëmbor, 8 familje u evakuan mbrëmjen e së mërkurës. Rrëshqitja masive e dherave si pasojë rreshjeve të dendura të shiut kanë shtuar ndjeshëm frikën tek banorët, banesat e të cilëve ndodhen në Qendror, pasi është dëmtuar bazamenti i shkëmbit dhe ai rrezikon të shkëputet në çdo moment. Shirat e dendur të ditëve të fundit kanë shkaktuar rrëshqitje masive dheu edhe në fshatin Tërbuq të Bashkisë së Gjirokastrës. Me njëherë dha me emergjencë. Njerëzit janë larguar, kanë ikur rreth 20 banorë. Unë kam marrë 3 familje thash. Të tjerët ikën, po ama njerëzit janë detyruar që të kthehen prapë në familje se kanë mall. Të friksuar nga kjo situatë, banorët thonë se rrëshqitja e dheut ka dëmtuar edhe ujësjellsin, duke rrezikuar ta lërë të gjithë fshatin pa ujë. Kemi pasqyrsim çdo vit kur bëjnë dimra të mëdhi, don rrim me kokën lart se na duket sikur do na rrinin vetë. Ndofta ky mund të rritë 100 vjet, po frika ekziston. Këto banesat që janë këtu në krye janë më shumë se 70-80 metra larg nga në vijë ajrore, janë më të rrezikuara. Rrezikohen gati gjysmë me fshatit. Nuk është puna atje, është rreziku vetëm i shkëmbit se sa i dheut që do bjeri poshtë, se dheu nuk ka rrezik, se ka rreshqitur dheu që është mbushur atje. Vendi ku ka shkar vendi, ka lëvizur dhe ujësielsi dhe si vjet ne rrezikohemi shumë për ujë të pishëm. Dheu vazhdon. Atje po të shikosh me imtësi të rish në vend, ecja vazhdon. Ai shkëmb po erdhi të paktën gjysmën e fshatit e rrafshoi. Specialistë të Bashkisë Gjirokastër, të cilët kanë qenë sot në terren, kanë pohuar se që prej ditës së nesërme do të merren masat për shkatrimin e tij. Gjithçka është një masiv i madh dhe rreth 80-100 metra kub masiv shkëmbor, i cili ai ka qenë, nuk është po se ka ardhur tani. Dhe nëse shkëputet, sigurisht që ka probleme për banorët të cilët ndodhen në atë shkëmb. Bashkia e Gjirokastrës ka nisur procedurat e tenderimit për shkatrimin e shkëmbit që rrezikon fshatin Tërbuq. Ende nuk ka një afat kohor për nisjen e ndërhyrjes, por pritet që procedurat të jenë të përshpejtuara. Fillimi i 2018-s ka shkaktuar probleme të mëdha me rrëshqitjet e tokës në Gjirokastër, si në qytet ashtu edhe në zonat rreth saj. Rreshjet e dëndura të shiut dhe shkrirja më shumë se 70 cm bor ka shtuar ndjeshëm prurjet e premve malor në qarkun e Dibrës. E si pasojë e rrëshqitjeve masive është dëmtuar në 3 segmente rruga Peshkopi-Kukës. Për shkak të dëmeve tepër të mëdha, ekspertët e Ministrisë së Mbrojtjes do t'i kërkojnë arrëshës ndërhyrje. Ndërsa ende po punohet për hapjen e rrugës në segmentin Trebisht të Dogan, Maqedoni, ku pati rrëshqitje dherash atje. Edhe në qytetin e Elbasanit, 2 lagje të fshatit të Ceruj janë izoluar nga rrëshqitjet masive të tokës, të cilat ka nisur shumë vite më parë, por tashmë situata është bërë emergjente pasi rrezikohen seriozisht banesat dhe jetët e njerëzve. Kryetari i grupit parlamentar Taulant Balla së bashku me kryetarin e Bashkisë Elbasan verifikuan situatën dhe u bën thirrje banorëve për evakuim të menjëhershëm. Banorët kanë kërkuar ndihmë për të strehuar në pamundësi të një zgjidhje tjetër përballë një fenomeni natyror i cili ka nisur 20 vite më parë dhe tashmë ka marrë përmasa masive. Lumi i Ishëm doli sërish nga shtrati ditën e sotme duke përmbytur mbi 60 hektar tokë. Banorët ankohen se kjo situatë është e ripërsëritur. Në pak muaj ata janë përmbytur 5 herë duke psuar dëme të shumta në tokat bujqësore, si edhe në humbjen e baktive. Megjithë përmbytjet e herpashershme dhe dëmet që kanë pësuar, banorët shprehen se nuk kanë marrë asnjë lloj ndihme. Gjykata administrative ka rrëzuar padinë Rovena Gashit ndaj kryeprokurores së përkohshme të Republikës Arta Marku për shkarkimin e saj nga detyra. Sipas gjykatës, vendimi i kryeprokurores Marku është i lishëm dhe në përputhje me kompetencat e saj. Urdhri i prokurores së përgjithshme të përkohshme Arta Marku për lirimin e Rovena Gashit nga detyra e drejtoreshës së marrëdhënieve juridiksionale me jashtë është i ligjshëm. Ky është vendimi i gjykatës administrative në përfundim të shqyrtimit të padisë
që magjistratja ngriti ndaj krye prokurores. Në vendim thuhet se ndonë se Arta Marku po ushtron përkohësisht funksionet e prokurores së përgjithshme deri në krijimin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, ajo ka kompetenca të vendosë përcaktimin e prokurorëve në pozicione të saktuara. Në këtë kuptim thuhet në vendim mbetet në diskrecionin e titullares së institucionit për të firmosur lëvizjet. Në rastin konkret, lirimi nga detyra si drejtoreshe Rovena Gashit është urdhër reprori në përputhje me ligjin dhe kompetencat. Krye prokuroria e firmosi urdhrin në fjalë me qëllim organizimin më të mirë të punës në institucionin e akuzës, arsyeton gjykata. Në vendim theksohet gjithashtu se përkundër nga sa pretendonte Rovena Gashi, asaj nuk i janë cënuar të drejtat si magjistrate, për sa kohë ushtron detyrën si prokurore në prokurorinë e përgjithshme. Komisioni i pavarur i kualifikimit të zbardh arsyet e ndërprerjes së procesit të vettingut për ish prokurorin e përgjithshëm Adriatik Llalla. Vendimi që e lë jashtë sistemit të drejtësisë për 15 vjet Llallën mund të ankimohet nga komisioneri publik dhe ONM brenda 2 javëve. Komisioni i pavarur i kualifikimit publikoi këtë të njëjtë vendimin për ndërprerjen e procesit të vettingut për Adriatik Llallën, pas largimit nga posti i prokurorit të përgjithshëm ai dha dorëheqje nga funksionet e magjistratit dhe e drejta që i njeh ligji për t'u emëruar si gjykatës në apel. Në këto kushte, trupa gjykuese me kryesues Roland Ilian vendosi të ndërpres procesin e rivlerësimit për këtë subjekt, emri të cilit renditej në listën prej 57 gjykatësishe e prokurorësh, të cilët po i nënshtroheshin me përparësi vettingut. Ndërprerja e procesit të rivlerësimit për shkak të dorëheqjes së subjektit sjell si pasojë përfundimin e kësaj procedure administrative dhe si rrjedhoja i humbet të drejtën për t'u emëruar gjyqtar ose prokuror i çdo niveli, antar i Këshillit të Lartë Gjyqësor ose i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, inspektor i lartë i drejtësisë ose prokurori i përgjithshëm për një periudhë 15 vjeçare, thuhet në vendim. Kjo do të thotë që Adriatik Llalla për 15 vitet në vazhdim do të jetë përfundimisht jashtë radhëve të sistemit të drejtësisë. Sipas ligjit, vendimi i njoftohet subjektit të rivlerësimit, komisionerit publik dhe operacionit ndërkombëtar të monitorimit dhe mund të ankimohet brenda 15 ditëve. Mbetet për t'u parë nëse çështja Llalla do të mbërrijë në kolegjin e posaçëm të apelimit. Interesi nuk mungon pas vendimit të fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit, që i ndaloi të drejtën ish prokurorit të përgjithshëm të hyjë në territorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pas përfshirjes së tij në raste madhore korrupsioni. Gjykata e Tiranës vendosi lirimin dhe caktimin e masës së sigurisë arrest shtëpie për pronarin e ish Universitetit Kristal Ahmet Muçën. Gjyqi u zhvillua me dyert të mbyllura për shkak të sekretit hetimor, ndërsa i pandeuri kishte avokat mbrojtës ish kryeprokurorin Theodori Sollaku. Sipas prokurorisë, 70 vjeçari akuzohet për korrupsion pasiv në sektorin privat, si dhe falsifikim e dokumentash, ndërkohë që masa e kërkuar nga organi i akuzës ishte arrest shtëpie për shkak të moshës së tij. Sipas dosjes hetimore, Muça shiste diploma për 2500 euro dhe pas mbylljes së universitetit me datat dhe vulat e kohës kur ky institucion ishte i hapur. Nga shqyrtimi i kërkesës nga Ministria e Arsimit rezulton se Universiteti Kristal ka lëshuar 86 diploma të falsifikuara pas mbylljes së tij. Rikthehemi tani drejt për drejt, vijojmë edicionin qendror informativ. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike vijojnë luftën e ftohtë në distancë për financimin e padeklaruar nga lobi rus, të majtët flasin për rrezik deri kombëtar, ndërsa për të djathët qeveria po mbulon tahirin dhe kokainën. PS është në pritje të llogarisë që sipas saj Lulzim Basha duhet t'u japë shqiptarëve për lobimin e financuar nga rusët. Nga Selia e Roz, sot doli Elisa Spiropali, që hodhi dyshime se Kremlini përmes krye opozitarit po kërkon të fusë xixhat mes lindjes dhe perëndimit. Rjeta e merimangave, sipas investigatorëve amerikan, e ka zanafillën në xhepat e oligarkëve rus. Media në fjalë insinuon drejt për drejt për një përzierje direkte të Kremlinit në politikën shqiptare, përmes Lulzim Bashës dhe Partisë Demokratike.
Ne nuk e dim nëse kjo e fundit pra përzierja e Rusisë edhe në Shqipëri me qëllim futjen e mollës së sherrit mes perëndimit dhe lindjes në mexhlisin e jetës son politike është e vërtet. Këtu kemi të bëjmë me një krim politik, financiar dhe mos e dhënë zoti edhe kombëtar, për të cilën Lulzim Basha duhet të përgjigjet. Nuk vënoi shumë për të ardhur kundër reagimit Selis Blu. Përmes një deklarate, zëdhënëse e PD Sina Zhupa ironizon daljen e Spiro Palit për të folur mbi një shkrim të financuar nga kryeministri sipas saj. Shkrimi është pjesë e një fushate të qëllimshme për të mbuluar kokainën dhe lidhjet e familjes Rama me të. Elisa, e cila nga puna në dogan duket se ka krijuar një njohje të veçantë për oligarkët, ka bërë sot një sallatë ruse me oligark dhe Kremlin. Është shenjë nivelit të turpshëm të korrupsionit dhe inkriminimit të Partisë Socialiste. Fakti që ruajtësia e nderit në PS është bërë Elisa Spiropali. Deklarata nuk mbyllet pa harruar dhe ish-ministrin e Brendshëm. Ajo që mbetet është ajo që ka rëndësi, Sajmir Tahiri si trafikant dhe familja Rama e përfshirë në tregtinë e kokainës. Këta janë rreziku i destabilizimit të Shqipërisë. Lufta e ftohtë në distancë PS-PD po bëhet për një shkrim të publikuar në revistën Mother Jones, ku ngrihen dyshime se Partia Demokratike është ndihmuar me financime nga kompani offshore të lidhura me element rus të pa identifikuar për lobimin e saj në Shtetet e Bashkuara. Shqipëria është në fokusin e investitorëve të rëndësishëm që kanë shfaqur interes për të investuar në hotele dhe resorte me 4 dhe 5 yje. Ministri Klosi ka njoftuar nga panajiri i Berlinit se Shqipëria do të ofrojë paketa të përbashkëta rajonale turistike për tregjet e treta. Shqipëria do të ofrojë paketa të përbashkëta rajonale turistike për tregjet e treta. Lajmi u dha nga Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi gjatë panajirit ndërkombëtar që po mbahet këto ditë në Gjermani. Tregu shqiptar është një treg i rëndësishëm, por është një treg i cili do të jetë në bashkërendim me partnerët lokal dhe për këtë arsye ne kemi pasur takime me ministrat e institucionet përgjegjëse të politikave të turizmit në rajon dhe politika jonë e përbashkët për të krijuar paketat përbashkëta në politikat përbashkëta me partnerët e Serb, Malazes, Kosovës, Maqedonisë, Malizzi dhe për të pasur mundësinë pastaj që këto politikat përbashkëta shtetërore të konvertohen në politika biznesit përbashkët të tur operatorëve është një nga risitë e këtij panajiri. Gjatë takimeve me investitorë të rëndësishëm, Ministri Klosi mori garancinë se Shqipëria është në fokusin e tyre për të investuar në hotele dhe resorte me 4 dhe 5 yje. Ministri Klosi shtoi se kapacitetet e hotelerisë vijojnë të jenë të cunguara dhe për këtë arsye Shqipëria akoma nuk arrin të plotësojë kërkesat e tregut. Një numër shumë i madh i kërkesave që vijnë nga tur operatorët e mëdhenj refuzohen fatkeqësisht, prandaj në këtë aspekt ne kemi së bashku me të gjithë grupet e tur operatorëve shqiptar, por përpiqemi të paraqisim një Shqipëri ndryshe, por një Shqipëri e cila afron shumë herë më tepër potencial, afron më tepër bukuri, afron më tepër mundësi që të kemi një turizëm edhe jashtë sezonit. Panajiri ndërkombëtar i Berlinit është panajiri më i madh i turizmit në Europë dhe një ndër më të mëdhenjt në botë. Ky panajir vizitohet nga 180.000 vizitorë biznesi nga afro 200 vende të botës. Policia e kryeqytetit ka arrestuar sipërmarrësin Namik Pelivani pasi akuzohet për mashtrim. Sipas forcave të policisë, sipërmarrësi ka mashtruar shtetasin me iniciale AL, të cilit i ka marrë 65.000 euro dhe 3.500.000 lek për blerjen e një apartamenti me sipërfaqe rreth 107 metra katror në zonën e Zberishtit, apartament të cilin e kishte shitur më parë me kontratë notariale fiskale në vitin 2013. Policia thotë se biznesmeni është proceduar 5 herë të tjera për vepra të ndryshme penale. Qindra aktivistë shoqërisë civile kanë protestuar në Tiranë për të drejtat dhe liritë e grave si edhe ndaj pabarazisë gjinore. Tubimit janë bashkuar edhe 10 gra rome, të cilat kanë marshuar nga sheshi Skënderbej drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit. Pavarësisht shiut të rrëmbyer, gratë vijuan marshimin me parrulla në mbështetje të kauzës së tyre. Në shiun e rrëmbyer të paradites, qindra gra aktiviste të shoqërisë civile kanë marshuar në bulevardin Dëshmorët e Kombit, duke u rënë në korr bilbilave në shenjë indinjate për shkeljen e të drejtave të gruas në Shqipëri.
duke ndërgjegjësuar, edukuar dhe fuqizuar gratë dhe bashkëshorrinë, do të kemi më pak martesa të hershme, do të kemi më pak dhunë dhe do të kemi pena më të fuqishme. Në vend të festës së kthyer në traditë që nga koha e monizmit, gratë aktiviste janë tubuar para institucioneve kryesore të qeverisë dhe shtetit, nga ku hodhën parrulla në mbrojtje të kauzës. E para protestojmë për drejtën e jetës, për një jetë më të mirë, për drejtën e fjalës, për drejtën e lirisë. Çfarë do lloj lirie? Liri seksuale, liri për të shprehur, liri për të vepruar, liri për të qenë barabartë, liri për të qenë qenie njerëzore, për të drejtat në punë, të cilat janë gjithashtu një aspekt i rëndësishëm i të drejtave të njeriut dhe që deri më sot kanë qenë të anashkaluara. Po baza ligjore ekziston, të paktën ne kemi më të mirën nga kuadri perëndimor. Sigurisht që baza ligjore ekziston, po të kthejmë kokën pas, janë shumë pak njerëz ata që bëhen bashkë për ta bërë të implementueshme këtë bazë ligjore, për ta bërë të zbatueshme. Pra shvlejnë ligjet kur ato mbesin vetëm në letër. Dhe kur krijojnë praktika dhe keq praktika të zbatimit të tyre dhe të shkeljes së tyre, të shkeljes madje flagrante të tyre. Marshimit të fest protestës së 8 marsit janë bashkuar dhe 10 agrarome, të cilat ngritën zërin për diskriminimin racial, që u pamundson edhe ato të drejta që gëzojnë shumica e grave në Shqipëri. Ila ime shkon jo vetëm për institucionet që kanë për detyrë të krijojnë programe të veçanta, specifike, sipas nevojave që kanë gratë rome gjyqtane, të cilat përbahen çdo ditë përveç shumë problematikave si mungesë trajnimi, mungesë mbrojtje shoqërore, mungesë papunësi, mungesë shërbimi shëndetësor, ata kanë dhe diskriminimin që është diçka që i pengon të marrin ato shërbime që janë për të gjithë gratë të tjera. Pavarësisht kauzës së madhe për të cilën protestoi, në marshimin e 8 marsit ra në sy numri i pakët i protestuesve, si dhe mungesa e shumë organizatave dhe aktivistëve të shoqërisë civile, që kanë projekte me fokus mbrojtjen dhe fuqizimin e gruas, por që në vend të protestës, në këtë ditë simbol, kanë zgjedhur të drekojnë në lokalet me muzikë. Ndërsa duhet ishin duke festuar në ditën e 8 marsit, gratë e Bulqizës janë drejtuar malit për të mbledhur krom. Vështirësitë ekonomike i detyrojnë që të punojnë në kushte të vështira për të siguruar bukën e përditshme të familjeve të tyre. Dita ndërkombëtare e gruas është kthyer tashmë në fest, ndonse duhet të ishte një ditë proteste për të kërkuar më shumë të drejta në shoqëri, por në Bulqiz situata është ndryshe. Si që tregojnë edhe pamjet, gratë e këtij qyteti si çdo ditë u janë drejtuar pirgjeve të kromit, pasi nuk kanë kohë për të humbur. Gjëja më e shtrenjtë për to, familja, duhet ushqyer. A nuk jem fest sot? Jo, s'kemi fest. Pse? Po s'kemi fest e du të hajë. A dhe ham buk. S'kemi fest. A si herë s'ke festu? Je. Gratë e Bulqizës sfidojnë të ftohtin apo të nxehtin gjatë gjithë vitit, vetëm për të ardhur në ndihmë familjes, për të siguruar të ardhurat. Destinacioni i tyre i çdo mëngjesi është ky mal ku ndodhen stogjet e kromit të minierave të Bulqizës. Janë me 10 gra në veri të vendit, të cilat të zhytura në hallet e përfundme që kanë, nuk e njohin 8 marsin. Ne udhëtuam drejt fshatit Plan në Puk, atje ku skamja, varfëria dhe mjerimi janë një not proteste çdo ditë për disa gra të zonës të cilat jetojnë në varfëri. Do të ndjekim materialin e përgatitur nga kolegu Armir Mehaj. Dhjetra gra në veri të Shqipërisë nuk e njohin 8 marsin si ditën e tyre. Të mbërthyer nga hallet ata që duan t'ia dinë për 8 marsin, e madje ka nga ata që nga vuajtjet e përjetshme nuk dinë as se çfarë është. Ne udhëtuam drejt fshatit Plan në Puk, atje ku dimri është një sfidë në vete për të gjithë banorët, teksa duhet të kapërcejnë shumë vështirësi deri në pranverën e ardhshme. Dila Toma është një nga banorët e kësaj zone. Ajo sot mban bisupe 88 vite. Jeton e vetme në një shtëpi që rrezikon të zërë brenda, ndërsa ngdhihet e ngryset mes lotëve të vetmis dhe fati që i ka kursyer jeta. Si jetë e jonë mos e jetoft koshi. Natë ditë të qa si shpërdi gjera, e nej herë projnë e vetë në rishia.
Ma merë dek, se gjallë. Lajdor të dilë më sofër, pa buk, pa kari, pa si sen. Dila nuk e din çfarë është 8 marsi dhe duket se as nuk don t'ja di teksa mbijeton me gjysmë frymë vitet e pleqërisë. E zhytur në hallë që i ka kaluar për gjatë gjithë jetës deri tani në pleqërinë e dhimbshme. Mos më vetë para se punë shumë. Se nuk më na kuptoj. A din çfarë është 8 marsi? S'di sen. Si Dila ka dhe plot gra të tjera në këtë fshat dhe jo vetëm. Pak më tutje, Prenda Morina është një tjetër grua e cila çdo ditë sfidon si mundet vështërsitë për të mbajtur familjen me 5.000 lekë pension. Vajzat i kam rrit me 700 hale të u dhënë qef në vanë. 50.000 lekë bua pensioni, ma ja, s'kam. Ajo e njeh 8 marsin, por nuk e ka festuar kurrë, e ndërsa protesta ajo e ka çdo ditë, teksa lufton për mbijetesë. 8 marsin nuk e kena festu se nuk kena pas mesha. Si këto gra janë me dhjetra të cilët jetojnë në varfëri me zvuajtjes, shpesh dhe të dhunuara dhe pa minimumin jetik. Ato në hallin ku janë nuk duan 8 mars, por thjesht standardin për të siguruar minimumin jetik, që fatkeqësisht vendi dhe shteti ku jetojnë nuk ju asiguron. Faleminderit shumë. Ej, pashi, gjithë ku t'i keni, Zoti ja urujt, pjellë. Në ditën ndërkombëtare të gruas, presidenti i Republikës Ilir Meta ka uruar të gjitha gratë, vajzat, nënat dhe motrat, cilat sipas tij lartësojnë vlerat më të mira të shoqërisë dhe të familjes shqiptare. Në këtë 8 mars, kreu i shtetit pohon se ka ende shumë për të bërë që gratë dhe vajzat të gëzojnë plotësisht lirinë e të drejtat e tyre, të mos diskriminohen, të mos vuajnë dhunën në familje dhe në shoqëri. Fuqizimi i tyre social, ekonomik dhe politik është forcimi i familjes shqiptare dhe garancia më e sigurt për një Shqipëri europiane dhe të begatë, thuhet mesazhin e presidentit Meta. Një urim ndryshe për 8 marsin vjen edhe nga kryetari i Partisë Demokratike Basha, i cili përmes një postimi në Facebook ka zgjedhur të kthejë vëmendjen nga gratë që janë pa përkraje, pa mundësi ekonomike. Në mendje kam çdo nën dhe grua që nuk ja del dot të mbyll muajin, çdo grua që dhunohet, çdo grua që flet dhe zgjohet me brengën për fëmijën e paushqyer, çdo dhimbje e tyre është motiv për mua që të bëj gjithçka për ta ndryshuar këtë realitet, shkruan Basha. Në parkun e liçenit, gratë dhe vajzat e Bashkisë Tiranës kanë mbjellë 500 pemë. Kreu i Bashkisë Veliaj, duke uruar festën e 8 marsit, tha se 70% e menaxhimit të qytetit realizohet nga gratë dhe vajzat, prandaj Tirana është një histori suksesi. Kreu i Bashkisë Veliaj ka rezervuar një urim të veçantë sot në 8 mars për të gjitha gratë dhe vajzat e qytetit. Antarët e Këshillit të Bashkiak, së bashku me drejtueset e OJQ-ve, kanë mbjellur 500 pemë në një hapësirë të re të parkut të liçenit, e cila do të quhet Shtegu i Nënave. Sot në fakt apeli më i madh është për ne burrat dhe djemt, që të jenë më zotrinj, që të jenë më të barabartë, që të kuptojnë që pjesën më të madhe të sakrificës, po dhe të mundit, duke filluar nga shtëpia deri tek qyteti, bëjnë gratë dhe vajzat e qytetit tonë, edhe më vjen mirë që në një gest vogël simbolik, gjithë transporti publik ka qenë falas sot në Tiranë. Është një gest i vogël mirënjohje për gjithë gjestet e mëdha të sakrificës edhe të kontributit që gratë dhe vajzat japin për suksesin e qytetit Tiranës. Ne ende duhet luftojmë për pagat barabarta, për të njëjtën punë si për burrat, si për gratë. Ne ende duhet luftojmë për më shumë pjesëmarrje. Kreu i Bashkisë tha se 70% e menaxhimit të qytetit realizohet nga gratë dhe vajzat. Më vjen mirë që bashkë me koleget, Tirana është një qytet i zonjave. Jo vetëm kemi një shumicë të zonjave në Këshillin Bashkiak, ashtu siç kemi një barazi totale në qeverinë qendrore, po 70% e menaxhimit të qytetit ndodh nga menaxherët që janë gra dhe vajza. Sigur ky qytet të ishte vetëm me gra dhe vajza, do ishte shumë herë më i menaxhueshëm, shumë herë më i paqët, shumë herë më i kuptueshëm, por na duhet që të bashkëpunojmë të gjithë. Kështu që Gjithashtu këtë 8 mars, nismës së Bashkisë së Tiranës për të mbjellë pemë ju bashkuan edhe grupi nënave me fëmijë autik, të cilat në afërsitë të amfiteatrit mbollën pemë në emër të sakrificës së tyre si nëna. 300 trena nuk operojnë sot në Spanjë, teksa gratë protestojnë për barazitë gjinore për ditën ndërkombëtare të gruas, ndërkohë protest ka edhe në Itali për të njëjtin qëllim.
Këto në manifestime I bashkohen në protestave në disa vende të botës në kujtim të gjitha grave viktimat të dhunës në familje dhe kudo tjetër. Mirë, do ta ndërpresim si informacion harbi pasi do shkem drejt për drejt ka përfunduar mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike, ndjekim kryetarin Basha. Për Partinë Demokratike si një parti e antarëve, si një parti e shqiptarëve, që do t'i prinjë një transformimi të thellë politik dhe ekonomik të vendit. Kështu që ju falenderoj për durimin dhe për praninë tuaj gjatë gjithë kohës që është zhvilluar mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike. Diskutimi ka qenë jashtëzakonisht I frytshëm. Padyshim që ka mendime kritike, pa I rahur mendimet nuk mund shkohet në vendime të cilat përfaqësojnë konsensusin e gjithë antarëve të kryesisë. Edhe njëherë dëshiroj të falenderoj antarët e kryesisë për përgjegjësinë me cilën diskutuan, frymën e përgjegjësisë me cilën diskutuan gjatë ditës sotme. Të falenderoj gjithë antarësinë e Partisë Demokratike që ka përmbyllur një proces analize, konsultimi, propozimesh dhe t'i kujtoj të gjithë antarët dhe simpatizantët e Partisë Demokratike se shqiptarët e shohin këtë jo thjesht si një proces brenda Partisë Demokratike, po si procesi nga I cili do të lindë një shpresë dhe një rrugë e re për çdo shqiptare dhe çdo shqiptar. Pasha do shfrytëzoni ju periudhën deri në kuvendin kombëtar për të ulur me kritikat në mënyrë që mos shkoni të përçar? Kryesia ka miratuar vendime të cilat do t'i japin mundësinë çdo demokrati, absolutisht çdo demokrati të kontribuojë në këtë proces dhe unë personalisht do të garantoj që ky mos jetë një proces formal, por I vërtet I bashkimit të gjitha kontributeve dhe ideve për këtë platformë të Partisë Demokratike si parti antarëve, për këtë transformim të Partisë Demokratike që do t'i paraprit transformimit që presin shqiptarët. Ju faleminderit. Ka qenë ky komunikimi I shkurtër që ka patur kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha me gazetarët në përfundim të mbledhjes së kryesisë së Partisë Demokratike, e cila ka zgjatur rreth 1 orë e pak minuta, një mbledhje e cila është zhvilluar me dyer të mbyllura mes debateve që kryesisht kanë qenë në pjesën e parë të saj. Gjë me lajmin. Faleminderit, nisëtari, rikthehemi edhe një herë shikues edicionit informativ me lajmin që tham pak më parë, rreth 300 trena nuk operojnë sot në Spanjë teksa gratë protestojnë për barazitë gjinore për ditën ndërkombëtare të gruas. Ndërkohë protest ka patur edhe në Itali për të njëjtin qëllim. Këto manifestime I bashkojnë protestave në disa vende të botës në kujtim të të gjitha grave viktima të dhunës në familje dhe kudo tjetër. Disa linja e kurudhore në Spanjë kanë ndaluar punën, teksa gratë protestojnë për barazitë gjinore për ditën ndërkombëtare të gruas. 300 trena nuk do të operojnë të njëjtën, njoftoi Ministria e Transportit në Spanjë. Protesta 24 orëshe e thirrur nga 10 sindikata ka qenë subjekti një debati të gjerë. Disa grupe feministe ju kanë bërë thirrje grave që të mos shpenzojnë para dhe të ngrenë zërin për barazinë gjinore. Megjithatë, disa janë shprehur kundër kësaj proteste. Partia udhëheqëse e Qendrës së Djathtë, Partido Popular, tha se aksioni ishte për elitat feministe, e jo për gratë e vërteta me probleme të përditshme. Ndërkohë që 10 prej sindikatave në Spanjë kanë bërë thirrje për 24 orë protest, 2 prej tyre të cilat janë edhe më të rëndësishmet, kanë bërë thirrje vetëm për 2 orë. Sipas një sondazhi të realizuar mes 1500 personave në Spanjë, 82% e mbështesin protestën, ndërsa 76% mendojnë se gratë në Spanjë bëjnë jetë më të vështirë se burrat. Sa ka që Eurostat bën të ditur se në Spanjë gratë paguhen 13% më pak se burrat në sektorin publik dhe 19% më pak në sektorin privat. Ndërkohë, protest ka edhe në Itali në mbrojtje të drejtave të grave, barazisë gjinore e mundësive të barabarta profesionale. Këto manifestime I bashkojnë protestave në disa vende të botës në kujtim të të gjitha grave, viktima të dhunës në familje e kudo tjetër. News24 ka mësuar lëvizjet e menaxherit të kompanisë Arbri Garden, Donald Lushaj, një prej të arrestuarve për kokainën e kapur në Durrës. Sipas burimeve të policisë, 25 vjeçari rezulton të ketë dalë 6 herë jashtë vendit në drejtim të Kosovës, çka shkon ndyshimet se është implikuar në trafikun e kokainës. Menaxheri I kompanisë Arbri Garden, I cili që prej datës 28 shkurt qëndron pas ekurave si një prej të arrestuarve për ngarkesën prej 613 kg kokaine, që u gjet brenda kontenjerit me banane në magazinat e kësaj kompanie në Maminas,
Vetëm gjatë këtij viti ka lëvizur 6 herë jashtë vendit. Burime nga policia thanë për News24 se 25 vjeçari Donaldo Lushaj në të gjitha rastet ka udhëtuar drejt Kosovës nga pika e kalimit kufitar të Morinës. Ai është regjistruar me 2 mjete me targa përkatësisht AA 361 RH dhe AA 471 SU. Konkretisht, lëvizjet e tij jashtë Shqipërisë janë bërë në data 2, 3, 21, 22 dhe 26 janar, si dhe në datën 5 shkurt. Ajo që bie në sy është fakti se 5 nga 6 herët që ka lënë Shqipërinë është kthyer në po atë ditë. Këto lëvizje drejt Kosovës kanë shtuar dyshimet se Donaldo Lushaj është implikuar në çështjen e kokainës, pasi në shumë raste ato përkojnë me lëvizjet e administratorit të firmës Arbrigarden, Arbër Çeka Jansen, i cili vijon të jetë në kërkim nga policia. Për kokainën e kapur në magazinat e bananeve në Maminas më 28 shkurt, të vetmit të arrestuar janë deri më tani menaxheri i firmës Donaldo Lushaj dhe shoferi i kamionit Armando Pezaku, të cilët janë nën masën arrest me burg. Policia italiane ka sekuestruar mbi 300 kg kanabis në Bergamo si pasojë e një aksioni ku 5 persona janë arrestuar, mes tyre edhe shtetat shqiptar. Droga ishte pjesë e trafikut Marok, Spanjë, Itali. Droga u sekuestrua në një operacion gjatë natës teksa policia ndaloi një kamion me perime dhe lënda narkotike ishte fshehur poshtë tyre. Shoferët e kamionit u arrestuan dhe po hetohet për lidhje të tjera të mundshme që mund të çojnë në zburimin e të gjithë rrjetit. Deri më tani nuk janë dhënë detaje për identitetin edhe të arrestuarve, por është bërë ditur se mes tyre ka edhe shtetas të tjerë shqiptar. Për 6 minuta, një person ka mundur të boshatis një dyqan celularësh duke grabitur 20 aparat celular dhe 7 aparat fotografik, vlera të cilëve është rreth 10.000 euro. News24 ka mundur siguroj video në kamerave të sigurisë, e cila ka fiksuar ngjarjen. Grabitjet e dyqaneve janë kthyer në një problem serioz sidomos në kryeqytet. Çdo ditë regjistrojnë të paktën 2 raste të reja. News24 ka mundur të sigurojë videon e grabitjes së një dyqani celularësh të ndodhur më 18 janar të këtij viti në rrugën e Durrësit në kryeqytet. Grabitësi i pamaskuar hyn brenda ambienteve të dyqanit në orën 6:42 minuta dhe megjithse konstaton se ambienti monitorohet me kamera, vijon qetësisht punën e tij. Hajduti mban në kokë një kapuç, ndërsa në duar një çantë shpine ku fut objektet që vjedh nga dyqani. Për 6 minuta, duke kontrolluar çdo ambient të dyqanit, hajduti ka mundur të marrë 20 celular të markave të ndryshme dhe 7 aparat fotografik të markave Nikon dhe Canon. Grabitja është konstatuar në mëngjes nga 24 vjeçari me iniciale KL, i cili është edhe pronari i këtij dyqani. Sipas përllogaritjeve të tij, dëmi i shkaktuar në këtë biznes nga kjo vjedhje është mbi 10.000 euro. Megjithse policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë të këtij biznesi, autori i kësaj ngjarjeje nuk është kapur ende. Një grabitje e pazakont në një pikë shitjesh makinash në qytetin e Kavajës ka ndodhur mbrëmjen e ditës së mërkurë. Persona ende të paidentifikuar kanë pritur momentin kur pronarët e pikës së shitjes në autostradën Kavaj-Rogozhin janë larguar nga objekti. Për të kryer vjedhjen e makinës Range Rover, ata kanë shqyer disa makina të tjera të ekspozuara për shitje. Dëmi i vetëm i pronarit nuk është vetëm tek makina e vjedhur, e cila kushton të rreth 14.000 euro, por edhe 4 makina të tjera të shkatruara. Pas grabitjes, autorët janë larguar në drejtim të një pike karburanti ku edhe kanë furnizuar automjetin. Sipas pronarit të këtyre makinave, policia ka mbërritur në vendngjarje për të kryer procedurat, por nuk dihet ende nëse ka sekuestruar apo jo pamjet e pikës së karburantit. Artistët janë mbledhur sërish për të diskutuar lidhur me transparencën e teatrit kombëtar. Ata njoftuan se brenda javës do të hapet një numër llogarie për denoncime për rikonstruksionin e teatrit. Sindikata e pavarur e aktorëve të teatrit kombëtar janë në një mendje se godina aktuale e teatrit duhet të rikonstruktohet dhe të kthehet në një muze. Ata janë mbledhur sërish për transparencën e teatrit kombëtar dhe për ndryshimin e ligjit të artit. Këtë herë në mbledhje ishin të pranishëm edhe deputetët e opozitës, Luciano Boçi, Nora Malaj dhe Keti Mehmeti. Ne duhet ngrem një institucion për rikonstruktimin e teatrit kombëtar, mbledhjen e fondeve. Nuk është thjesht një godinë, ajo është një histori. Ajo është një histori 75 vjeçare e këtij kombi.
kanë bërë një lëvizje shumë të zgjuar. Çfarë bën? Në fillim nxorën vetëm ministren, pastaj ndanë në dysh protestën. Tashti kanë nxjerr kryetarin e bashkisë në një drejtim dhe ministren për ligjin. Pra na kanë vënë përballë dy veta. U hap kampi. Ne nuk mund të luftojmë dot kundra të dyve në të njëjtën kohë. Politikat e ministrisë duhet të jenë politika të zhvillimit të audiencës, të edukimit teatror, të përmirësimit bilanceve financiare të institucioneve, por kurse si politika artistike me detyrim për bordet. Ne i kërkojmë ministrisë sot që të shprehë vullnetin e saj, të pranojë që institucionet e artit dhe të kulturës duhet të jenë autonome, që duhet të zgjedhin vetë organet e tyre drejtuese artistike. Ne nuk po kërkojmë të marrim kompetenca administrative dhe financiare. Mëtej, ata i kërkuan ministres së kulturës Mirela Kumbaro rritjen e buxhetit. Në mbledhjen e sindikatës së pavarur të aktorëve merrnin pjesë vetëm disa nga artistët, ndërsa u njoftua se brenda javës do të hapet një numër llogarie që do të shërbejë për donacione për rikonstruksionin e teatrit kombëtar. Ju ndoqët edicionin informativ në News 24. Zonja dhe zotrinj, zhvillimet e fundit i gjeni në balkanweb.com, mund të klikoni aty për shfletuar gazetën shqiptare dhe për të dëgjuar radion shqiptare dhe mund të ndiqni drejt për drejt në live stream nëpërmjet internetit. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, natën e mirë. Natën e mirë.